Brazil, po do shkonte Beograd me siguri pastaj. Ndaj dhe ju jini personalitete, ekspert, me njohuri shumë të thella në këtë fush, por sot është thirrja. Sot thirrja është më kryesorja. Të ngrihemi dhe të përballemi, të mos dorëzojmë fatin tonë në Beograd, mos dorëzojmë vendimarrjen e këtij vendi në Beograd, por të qëndrojmë dhe ka, për mua nuk ka arsye më të fortë se sa kjo për të ngritur. U te i kaluar çdo lloj kufi dhe imaginate. Unë nuk jam dakord me çiftimin që na bëjnë, por ne nuk folëm kur Maqedonia e psoj për shkaktonin. E psoj. Maqedonia dhe ishte sot antare, po të mos vjej vetoja në çiftim. Përsëri nuk jam dakord me çiftimet. Megjithatë, kjo nuk mund të jetë kur motiv që ne të kalojmë në anën tjetër të historisë, në anën e zezë të saj. Të kalojmë në anën serboruse të saj. Ndaj dhe mendoj që ne duhet thrasim protest. Protest të fuqishme. Ky është një motiv në një farë mënyre ekzistencial për kombin tonë. Nuk mundet kur njëri i shitur, i pashitur, cili do të qoftaj, të luaj me fatin tonë në këtë mënyrë. Nuk mundet. Edi Rama ka shndrua Tiranën në Beogradin e vogël. Nuk mundet që ne të jemi Beogradi i vogël. Ne jemi kryeqyteti i kombi i Shqipërisë dhe shqiptarve. Duke ju falëndëruar edhe një herë për pranim, e mbyll të fjalë, mbrojtja e identitetit tonë dhe ëndrrës europiane është një detyrim madhor moral i hyni dhe i çdo shqiptarve dhe Partia Demokratike duhet të qëndrojë fuqishëm në lartësinë e obligimeve të veta. Faleminderit shumë. Faleminderit zoti Berisha. Tani